السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Mesihu I premtuar alayhis salam në veprën e tij madhështore, filozofia e mësimeve të Islamit, ka përshkruar 8 mjete përmes të cilave njeriu përmbush synimin e ekzistencës së tij. Përmes këtyre mjeteve njeriu jo që mund të arrijë dijen dhe njohjen ndaj Zotit të Madhërisëm, por edhe arrin të forcojë këtë bindje. Tani dua të ndaje një fragment nga shkrimet e Mesihut të premtuar selam që shtjellon njërin prej këtyre mjeteve, I cili lidhet drejt për drejt me temën që do ta trajtoj në hutben e sotme. Ky mjet renditet I pesti në këtë përshkrim. Ai shkruan: Mjeti I pestë që ka caktuar Zoti I Madhërisëm për të arritur qëllimin primar është përpjekja, që do të thotë të kërkoni Zotin duke shpenzuar pasurinë tuaj në rrugën e Tij, duke përdorur aftësitë tuaja në rrugën e Tij, duke kaluar jetën tuaj në rrugën e Tij dhe duke shfrytzuar mendjen tuaj në rrugën e Tij. Siç thot ai: وَجَاهِدُوا بِأَمْوَالِكُمْ وَأَنفُسِكُمْ فِي سَبِيلِ اللَّهِ وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ وَالَّذِينَ جَاهَدُوا فِينَا لَنَهْدِيَنَّهُمْ سُبُلَنَا. Pasurit, kohën dhe jetën me të gjitha aftësitë tuaja shpenzojeni në rrugën e Zotit, dhe gjithçka që ju kemi dhënë, pra mendjen, dijen, intelektin, profesionin e të tjera, të gjitha investojeni në rrugën e Zotit. Ata që bëjnë përpjekje në çdo mënyrë në rrugën tonë, ne patjetër u tregojmë rrugët tona. Mesihu premtuar selam gjithashtu na ka treguar mënyrën për të arritur dashurinë e Zotit të Madhërisëm. Ai shkruan: Nuk është e mundur që të kushtoheni Zotit dhe në të njëjtën kohë të jepeni pas pasurisë. Ju mund t'i lejoni vetes vetëm një dashuri. Fatlum është ai njeri që I kushtohet tërësisht Zotit. Unë jam I bindur që nëse dikush shpenzon për hir të Zotit duke kushtuar atij, pasuria e tij do të jetë e bekuar, sepse ajo nuk vjen vetvetiu, por me vullnetin e Zotit. Çdo kush që heq dorë nga një pjesë e pasurisë së tij për hir të Zotit, me siguri do ta fitojë atë, ndërsa ai që jepet pas pasurisë dhe nuk I shërben Zotit ashtu siç duhet,
me siguri do ta humbas atë. Pastaj ai shkruan: duhet që secili antar i xhamatit të betohet se do të kontribuojë kaq të holla si ndihmës. Ai që jep bez për hir të Zotit gëzon begati dhe mbarësi në risk. Ndërsa ata që janë të rinë në këtë xhamat apo ata që shprehin shpërfillje ndaj kësaj porosie apo thjesht u mungon vullneti për të sakrifikuar me parat e tyre, duhen shpjeguar se nëse me të vërtet kanë një lidhje të sinqert, atëherë të zotohen se do të kontribuojnë me kaq të holla dhe le të qëndrojnë besnik kësaj fjale. Me mirësinë e Allahut të Madhërisëm, ka qindra mira antar të sinqert, të cilëve kur tregohet rëndësia e sakrificave të tilla, ata përgjigjen me një entuziazëm dhe shkëlqejnë gjithnjë më shumë duke lënë gjurmë fisnike. Prandaj, në sajet e këshillave dhe porosive për shumë viteve, unë po u tërheq vëmendje strukturave të xhamatit, përfaqësuesve të xhamatit për të siguruar përfshirjen e antarëve të rinë në sistemin financiar. Nëse dikush ka mundësi të ofrojë qoftë 1 cent apo 100 dark, le ta bëjë sipas mundësisë së tij. Në disa vende është vërejtur që antarët e pasur japin të holla si kontribut në emër të afërmëve të tyre të varfër, po ashtu nganjëherë edhe përfaqësuesit e xhamatit në vende të varfra si në Afrikë apo në vende të tjera u bëjnë thirrje antarëve të kamur për të paguar nga ana e antarëve të skamur. Dhënia e lamoshave në emër të antarëve të varfër është padyshim një vepër e mirë. Megjithatë, ata antarë, edhe pse janë të varfër, duhet të marrin pjesë në këtë sakrificë, sipas mundësisë që kanë. Nuk është qëllimi vetëm të grumbullohen të hollat, parat, përkundrazi, objektiva kryesore është të bëjmë sakrifica për hir të Zotit dhe fesë së Tij. Prandaj është një praktik e gabuar nëse përfaqësuesit e xhamatit u bëjnë thirrje antarëve të pasur për të paguar kontributet nga ana e antarëve të varfër. Jem në dijeni për raste të tilla. Megjithatë, në raportet financiare kam vënë re që shembujt e sakrificave të antarëve të varfër janë më të dukshëm dhe ata janë më të vetëdijshëm për këto sakrifica. Unë gjithashtu përzgjedh shembuj të tillë për të rrëfyer në hutbet e mia, sepse disa prej tyre janë me të vërtetë janë të mahnitshëm. Nëse një i pasur që gëzon të gjitha të mirat materiale dhe jep vetëm një pjesë të vogël për asaj, kjo nuk bën ndonjë përshtypje të madhe, por nëse njeriu është i rrethuar nga skamja dhe varfëria, megjithatë, ai nuk ngurron nga sakrifica e të hollave për të fituar pëlqimin e Zotit dhe për të mbështetur fenë e tij, atëherë një sakrificë e tillë është e lavdishme, e cila me siguri do të sjellë atë pranë Zotit. Shembujt e tillë kanë ngjarë edhe gjatë jetës së Mesihut të Premtuar alayhis salam. Njëherë Mesihu Premtuar alayhis salam kishte nevojë për mjetet financiare për të mundësuar botimin e disa librave. Ai ja shprehu këtë çështje një antari dhe e porositi që të bënte thirrje antarëve të tjerë në vendin e tij, me qëllim që të siguroheshin fondet për botimin e librave. Ai vetë nuk kishte mjete të mjaftueshme, pra ai sahabiu Mesihut të Premtuar alayhis salam nuk kishte mjete të mjaftueshme. Megjithatë,
ja dorëzoi Mesihut e premtuar selam shumën e nevojshme dhe ata dha përshtypje sikur krejt antarët e qytetit kishin kontribuar për këtë qëllim. Sakrifica e tij mbeti e fshehur për një kohë të gjatë, por njëherë Mesihu premtuar selam falenderoi një antar tjetër të atij qyteti për të mbledhur shumën e nevojshme me gatishmëri pas një vonesë. Atëherë doli se ajo ishte sakrifica e vetëm një personi, ndërsa antarët e tjerë nuk kishin dijeni për këtë çështje. Ky njeri ishte Munshi Zafar Ahmedi radhiyallahu anhu, i cili kishte shitur stolit e bashortës për të siguruar parat. Sigurisht në këtë shembull të vetmohimit bën pjesë edhe zonja e tij. Munshi Arora radhiyallahu anhu ishte shok i ngushtë i Munshi Zafar Ahmedit radhiyallahu anhu. Meqë ata ishin nga i njëjti qytet, Mesihu premtuar selam e kishte falendëruar pikërisht atë për këtë kontribut. Pasi që mësoi për sakrificën e shokut të tij, Munshi Zafar Ahmed radhiyallahu anhu, ai shprehu zemërim se përse nuk i kishte njoftuar antarët e tjerë. Dhe përse vendosi të siguronte parat vetëm. Pra, të tillë ishin ndjekësit dhe shokët e Mesihut e premtuar selam, të cilët treguan gatishmëri për të ofruar çdo lloj sakrifice, duke synuar vetëm pëlqimin e Zotit. Këto janë gjurmat e sahabëve të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam, që u rish faqen në jetën e ndjekësve të Mesihut të premtuar selam. Kjo histori e lavdishme nuk ishte e kufizuar vetëm gjatë kohës së Mesihut të premtuar selam, por vazhdon të rrezetohej fuqimisht edhe sot në xhamatin e tij në çdo skaj të botës. Ne shohim se si njerëzit u përgjigjen thirrjeve për të mbështetur fenë e Zotit dhe japin paratë e tyre në arka të ndryshme. Ata u bëjnë këtë duke shtrënguar veten. Por Allahu, i cili nuk i detyrohet askujt, u akthen paratë e tyre duke shumë fishuar. Sot kam përzgjedhur disa ngjarje dhe shembuj për të rrëfyer. Meqë sot do të shpalet zyrtarisht fillimi i vitit të ri për arkën Vakfe Jadid, prandaj ngjarje që do ta ndaj me ju lidhen pikërisht me këtë ark. Kebe Gjalu është një imam lokal në Gambia, ka shkruar një ngjarje që tregon sjelljen e Allahut me robërit e tij, të cilët bëjnë sakrifica vetmohuese për hir të tij. Ai rrëfen se zotri Abdullah i Gjadu është një Ahmedian i ri. Ai jeton në fshat dhe merret me kultivimin e misrit dhe kikirikut. Pre disa vjetësh nuk kishte pasur prodhim të mirë. Këtë vit ai shiti farat e kikirikut dhe nga paratë e fituara pagoi $700, pra është monedë vendase, si detyrim në Vakfe Jadid. Allahu ja bekoi punën aq shumë sa që ai vetë rrëfen që këtë vit fitimi i tij ishte 3 herë më shumë se në vitin e kaluar. Kështu, pas procesit të mbjelljes, ai edhe një herë pagoi $1000 në arkën e Vakfe Jadidit. Osman sahibi jeton në një fshat në veri të Gambias. Ai rrëfen se në vitin e kaluar kishte premtuar se do të jepte një kovë misri në arkën e Vakfe Jadidit. Shikoni, një i pasur nuk e ka të vështirë të jap $1000, 1000 apo 5000 sterlina britanike apo edhe më shumë. Ndoshta për ata që jetojnë në Evropë ose ata që jetojnë në qytete, një kovë misri nuk ka asnjë vlerë, ndërsa ata të cilët për mbijetesë varen nga punimet në tokë ose nga prodhimet bujqësore, din mjaft mirë vlerën e kësaj sakrifice. Ndoshta një kovë misri
mund të kushtoj 5 apo 6 sterlina britanike. Osman Sahibi rëfen se kishte premtuar që do të jepja një kovë misri në arkën e Vakfe Jadidit. Ndonë se vitin e kaluar kishte pasur vetëm 12 thas misri dhe pra si prodhim dhe mezi po arrinte ta plotësonte shpenzimet e shtëpisë, ai përmbushi arkën pra premtimin që kishte bërë për Vakfe Jadid dhe si rrjedhoi këtë vit pati korrur 30 thas misri dhe 15 thas drithrash. Nëse njeriu jep qoftë diçka të vogël me sinqeritet, Allahu ia pranon dhe ia kthen robit duke shumëfishuar. Kjo është sjellja e Zotit që krijon një lidhje të fuqishme me robën dhe ia fuqizon besimin. Një mualim nga Kameroni ka shkruar se kishte folur me Zotri Ahmed, një Ahmedian të ri nga fshati Dagogi dhe e kishte njoftuar për rëndësinë e Vakfe Jadidit. Zotri Ahmed me njëherë dha 2 kovë misri si kontribut në këtë ark. Ai gjithashtu i tregoi mualimit se toka e tij nuk është pjollore dhe për shkak të mungesës së mjeteve financiare ai nuk kishte mundur të investonte në tokë. Shteti ka nisur një projekt për bujqësinë dhe zhvillimin rural, por për të fituar asistencën e shtetit duhet depozituar paraprakisht një sasi parash, me që ai nuk kishte bërë pagesë, prandaj edhe pse emri i tij figuronte në listë, ai nuk mundi të fitonte, nuk mund të fitonte nga projekti. Mualimi e këshilloi të falte namazin e tahajjudit dhe të bënte dua dhe që Allahu me siguri do t'ia tregonte një zgjidhje, pra do të lehtësonte gjendjen. Kaluan disa ditë dhe Zotri Ahmed erdhi sërish te mualimi unë dhe i tha se Zoti ja kishte pranuar lutjet dhe edhe pse nuk kishte bërë pagesë, pra pagesën paraprake, departamenti i bujqësisë jo vetëm që i dorëzoi pompën e ujit, por edhe 500.000 frank sefa për të bler farat. Ai me një hovë të madh ka nisur procesin e mbjelljes dhe shpreson për një prodhim të bolshëm. Ai vetë dëshmon se Zoti i Madhërisëm i ka pranuar sakrificën dhe e ka shpërblyer me mirësi të tilla. Pra i ka bërë këtë favore. Për këtë arsye ai tashmë e ka dyfishuar kontributin e Vakfe Jadidit. Zotri Nur Hair është një imam në Indonezi. Ai ka shkruar për një çift ahmedian që bëjnë një jetë të thjeshtë, por paguajnë rregullisht kontributet e tyre. Meqë ata jetojnë në një ishull të largët, prandaj sa herë që imami u vjen për vizitë, ata i dorëzojnë detyrimet e tyre. Një herë nuk e kishte vizituar imami për më shumë se një vit, megjithatë ata i kishin futur detyrimet rregullisht në një kuti. Kur mbërriti imami gati pas një viti, ata tashmë kishin mbledhur mjaft të holla që i dhanë për kontribut. Ata gjithashtu thanë se këtë vit kanë pasur mjaft fitim dhe kjo i ka bindur ata për bekimet e kontributit. Gjatë këtij viti një person na mashtroi në biznes, por kur e hetuam rastin, zbuluam se nuk e kishim paguar drejt kontributet tona. Prandaj posuam dëm. Pas kësaj ngjarjeje, ata u bën më të kujdesshëm me pagimin e kontributeve në kuti. Tani tutje nuk na zakarari, pra nuk qetësohemi derisa nuk kemi mënjanuar, nuk kemi ndarë parat e kontributit. Kështu sëlet të Zoti me robrit e tij. Përmes dëmeve ata përmirësojnë nefsin dhe kështu ushtohet besimi. Zotri Bashiruddin është gjithashtu një imam në Indonezi.
ai ka shkruar një ngjarje tjetër, ai shkruan se një antar kishte paguar 500.000 rupi indonezian në arkën e Vakfe Jadidit. Vlera e monedës në Indonezi është shumë e ulët, megjithatë është një sasi e konsiderueshme parash. Disa ditë pas pagimit të kontributit, ai bleu një tokë me vlerë prej 15 milion rupish. Dhe pas disa javësh e shiti të njëjtën tokë kundrejt një vlere prej 50 milion rupish. Ai është i bindur se ka nxjerrë një fitim prej 35 milion rupish për shkak të kontributit në Vakfe Jadid. Një materialist do të quaj këtë tregti një pazar i zgjuar. Pra, do të quaj këtë tregti si një pazar të zgjuar, se vetëm brenda pak javëve arriti të kthente 15 milion në 50 milion rupi, por ai që synon të fitojë pëlqimin e Zotit dhe bën sakrificë për hir të tij, është i vetëdijshëm se ky është shpërblim për Zotit, i cili ja shumëfishoi sakrificën. Një tjetër shembull i bindjes dhe vetmohimit vjen nga Indonezia. Zotri Masum është një imam i cili ka shkruar një shembull të një Ahmediani, i cili për arsye ekonomike u vendos në ishull Sulawesi. Në fillim i duhet të përballonte një kohë të vështirë. Nuk ishte vend për të shtrehuar dhe nuk ishte as ndonjë punë që të siguronte të ardhurat. I duhet të flinte në qendrën e xhamatit, por dalë nga dalë nisi tregtin e peshkut dhe derdhi djers në këtë punë. Pavarësisht çdo vështirësie, ai gjithmonë u treguai gatshëm në kontributet financiare dhe kështu dalë nga dalë ju përmirësuan rrethanat, pra ju përmirësua situata. Sot ai kontribon më shumë se çdo antar tjetër në këtë vend. Ai është gjithashtu antar i sistemit të testamentit. Ai beson se arsyeja e mirëqenies së tij është vetëm sakrifica e tij financiare. Një antar nga Gambia, Abdurrahman Sahib, shkruan se ka hasur mjaft vështirësi për të paguar tarifat shkollore të djalit. Ai këtë hall e ndau me imamin qendror, i cili e këshilloi të jepte diçka në rrugt të Allahut dhe ai si shpërblim, pra Zoti si shpërblim do t'ia lehtësonte gjendjen. Atëherë ky Ahmedian veproi sipas porosiisë së imamit dhe pagoi $285 në arkën e Vakfe Jadidit. Pikërisht një javë më vonë ai fitoi një vend pune me $5,000 si pagë mujore. Kështu jo vetëm që ai pagoi tarifat shkollore të djalit, por edhe nevoja të tjera të përditshme. Tashmë ai i tregon çdo kujt këto bekime se Zoti i ka bekuar vetëm për shkak të sakrificave të bëra. Ai vetë dëshmon se kjo ngjarje i ka forcuar besimin dhe i ka sjell begati në jetë. Kjo ngjarje tregon se kur një rob i skamur ofron gjën më të dashur për hir të Zotit dhe i mbështetet atij, atëherë e Zoti i afrohet me dashuri dhe i shton besimin. Imami nga Guinea Bissau shkruan se kur ai tërhoqi vërejtje një Ahmediani tjetër, që quhet Monitro Kumara, në lidhje me kontributin e Vakfe Jadidit, ai pra Ahmediani ju përgjigji imamit se kishte vetëm 4.000 frank sefa që kishte ruajtur për ushqimin e saj dite. Pra kishte vetëm 4.000 frank sefa, monedë vendase, që do t'i mjaftojnë vetëm për ushqimin e saj dite. Dhe nuk kishte më para. 4.000 frank sefa ka një vlerë shumë të ulët, ndërsa familjet e tyre janë, pra familjet afrikane janë të mëdha, me shumë antar. Megjithatë, ai pagoi ato 4.000 frank sefa si kontribut, ndërsa mori borxh për të blerë ushqimin. Të nesërmen i erdhi vajza nga qyteti, pra këtij Ahmediani, e cila kishte sjell 2 thas orizi, një fuqi
vaj gatimi, të hollat dhe sende të tjera ushqimore. Nga kjo ngjarje ai është bindur se ato të holla që kishte lënë mënjan për të blerë ushqimin dhe pastaj dha si kontribut për hir të Zotit, tashmë janë bekuar aq shumë saqë i ka siguruar ushqimin për ditë të tëra. Ky shembull tregon se kur njeriu sakrifikon për hir të Zotit duke pranuar urinë dhe skamjen, ai i largon çdo hidhërim dhe vështirësi. Një musliman arab nga Franca ka shkruar se vitin e kaluar kishte dëgjuar hutbën time rreth Vakfe Xhedidit, në të cilën kisha rrëfyer ngjarje besimnxitëse për kontributet financiare. Kjo hutbe i kishte bërë përshtypje të thella. Ai është 46 vjeç dhe përballet me problemet financiare. Ai kur nuk kishte hasur kaq shumë probleme në jetë sa tani. Ai ishte detyruar të merrte kredi nga banka dhe tani banka i dërgonte lajmërime për të shlyerë kredin sa më shpejt. Në rast mos veprimi dhe mos shlyerje, në rast se ai nuk shlyen borxhin, banka do t'i ngrinte llogarinë bankare dhe i vendoste një gjop të rënd. Gjatë këtyre ditëve u zhvillua takimi i xhamatit në lagjen e tij. Para se të fillonte programi, një shok i tij i dha me zor 20 euro, meqense se nuk ishte asgjë me vete, prandaj e pranoi këtë holla, pra nuk e mohoi dot. Duke menduar se do t'i mjaftonin për disa ditë. Por kur filloi programi i takimit, sekretari i financës më rikujtoi për kontributin dhe unë i dhash ato 20 euro që kisha në xhep. Pas disa ditësh, ai mori një thirrje telefonike nga banka, me që deri tani kishte marrë vetëm lajme të këqija, prandaj edhe kësaj here ai priste një lajm të keq, por punonësi i bankës i njoftoi se departamenti përkatës ka kërkuar që llogaria e tij bankare të mos mbyllet dhe bilanci i 600 eurove në minus të bëhet plus. Kjo ishte me të vërtetë diçka e pabesueshme, sepse banka vepron me rreptësi ndaj debitorëve. Pas disa ditësh fitova një shumë të konsiderueshme nga sigurimi shoqëror që më kishin bllokuar prej një kohe të gjatë. Të gjitha këto raste kanë ndodhur pikërisht pas dëgjimit të hutbes së huzurit rreth Vakfe Xhedidit dhe pas pagimit të një shumë të papërfillshme në këtë ark. Përpara kam menduar se vallë këto mrekulli a mund të ndodhin me mua. Kalifi përmend ngjarje të shumta nga kontinente të ndryshme, se si Zoti shpërblen pas sakrificave të tilla. Ndërsa unë asnjëherë nuk kam dëshmuar një rast të tillë. Por tani Zoti më ka shfaqur edhe mua shembullin e bekimeve të sakrificës dhe jam i bindur se mrekullit ndodhin edhe sot. Zotri Keser është imam i xhamatit në Haiti dhe ka shkruar një ngjarje interesante që na forcon besimin. Ndonë se këto ngjarje janë shtrirë në kontinente të ndryshme, dikush shkruan nga Evropa apo Amerika, e dikush nga Afrika dhe Azia, dikush nga lindja dhe dikush nga perëndimi. E në dukje asgjë nuk i lidh personat, por kanë diçka të përbashkët. Ai shkruan, pra Zotri Keser, pra imam i xhamatit në Haiti, shkruan që para disa ditësh një ahmedian i ri nga Port-au-Prince, i cili quhet Ibrahim, po kthehej nga puna për në shtëpi. Gjatë rrugës, diku i kishte rënë një dosje që mbante dokumente të rëndësishme, disa certifikata dhe një sasi parash me vlerë për 13.000 gaude. Pra është një
është monedha vendase në Haiti. Ai u kthye sërish për të kërkuar dosjen përgjatë rrugës që kishte shkelur, por nuk gjeti asgjë. Ai vetë rrëfen këtë ngjarje dhe thot: "Atëherë bëra një zotim se pavarësisht a kam apo nuk i kam parat, do të përmbush detyrimin tim në arkën e Vakfejeditit për shumën 1000 gaurde. Mora një borxh për dikujt dhe shleva detyrimin tim. Atë ditë që kisha paguar kontributin, në mbrëmje mora një thirrje nga një numër i panjohur. Ishte një person i panjohur i cili më njoftoi se kishte gjetur dosjen time dhe kur mundem mund të merrja atë. Unë më njëherë unë nisa për të takuar atë. Ai zotëri më dorëzoi dosjen dhe tha se për të zbuluar autorin, pra përkatësinë e dosjes, i duhet të hapte dosjen. Prandaj më kërkoi të kontrolloja përmbajtjen e dosjes për siguri. Unë kontrollova dosjen dhe pash që parat dhe letrat ishin aty, ashtu siç kisha lënë. Unë falenderova Allahun për këtë mrekulli. Jam i bindur se kjo është vetëm bekimi i kontributit se kam gjetur dokumente dhe parat e humbura. Kryeministri i xhamatit në Gini Conakry ka shkruar që i kishte tërhequr vëmendjen e Ahmediani Abu Bakr Sahib nga një fshat në rajonin Kinia lidhur me pagesën e Vakfejeditit. Në fillim ai nguroi pak, por në fund dha një kontribut sipas premtimit që kishte bërë në fillim të vitit. Nuk kaloi shumë nga pagimi i kontributit se takoi imamin lokal dhe i tha se tashmë është i bindur se xhamati Ahmedia është prej Zotit. Ai rrëfen vetë dhe shkruan: "Unë punoj në shtet dhe para shumë vjetësh kisha vrarë këmbën në një aksident të rënd. Me që nuk ekzistojnë shërbimet mjekësore, nuk jam kujdesur siç duhet. Nga keq trajtimi mbeta me një këmbë të qallë, gjë që më mundonte dhe më shkaktonte dhimbje të fortë. Një doktor më kishte thënë që mund të shërohem plotësisht me anë të operimit, prandaj kisha filluar të kurseja parat. Tani, kur imami më kujtoi për detyrimin tim, vendosa të mos paguaj kontributin në xhamat dhe të kursej para për operim. Por Allahu më dha forcë dhe mora vendim të mbështetem vetëm atij. Kështu, ato para që kisha kursyer për operim pagova krejt si kontribut. Nuk kishin 2 ditë nga kjo ngjarje se mora një letër nga drejtoria ku punoja, ku shkruaj se shpenzimet e operimit tim do të merrte përsipër shteti dhe mund të ndiqja trajtimin në cilën do vend që dëshiroja. Kjo është vetëm bekimi i kontributit. Këto nuk janë rastësi, por bekimet e Allahut të Madhërisëm që u fuqizojnë besimin. Kjo është gjithashtu dëshmi për vërtetësinë e Mesut të Premtuar selam. Mamun Rashid Sahibi është sekretari i Vakfejeditit në Kadian. Ai shkruan për zotri Suleja, i cili për shkak të problemeve familjare kishte detyrim të papaguar në Vakfejedit. Vëllai i tij gjithashtu i kishte tërhequr vëmendje se me që viti financiar po mbyllet, i duhet të nxitojë për të shluar kontributin. Megjithatë, ai në llogarinë bankare kishte vetëm 30% të asaj vlere që i duheshin për të paguar detyrimin. Ai me njëherë kaloi bilancin që kishte në bankë si kontribut, por ishte shqetësuar se si do ta shluajnë të pjesën tjetër të kontributit. Por Allahu bëri që vetëm pak qasteve më vonë, pas pak qasteve kaluan parat në llogarinë time dhe isha në gjendje dikush kishte bërë një transfer në llogarinë time dhe ishte në gjendje të shluaja gjithë pagesën. Kështu ai me njëherë pagoi dhe pjesën tjetër dhe ai gjithmonë kishte shluar kontributet para se të përfundonte viti, por kësaj here për shkak të sëmundjes së djalit kishte mbetur debitor.
për këtë arsye ishte shumë i shqetësuar, por Zoti ja shfaqi një rrugdalje, kjo ngjarje i ka shtuar besimin. Abdul Mahmud Sahibi shërben si inspektor në drejtorinë e Vakfe Jadidit në Indi. Ai ka shkruar një ngjarje interesante nga një fshat të rrethit Pirbhum në Bengal. Një antar i xhamatit ka një dyqan ku ai shet produkte me shumicë dhe i vete puna mirë. Ai ka një zakon që çdo mëngjes para se të fillojë punën ndan 100 rupi në kuti si kontribut. Ai rëfen se një ditë kisha shumë pak punë në dyqan dhe nuk kisha para as për të plotësuar shpenzime të përditshme. Të nesërmen, jo vetëm që nuk e ndërpreu zakonin, por ndau 300 rupi për hir të Zotit. Ai mendoi se pse vallë të mos bëj një tregti me Zotin. Zoti bëri që me erdhën njëri pas tjetrit 8 blerës, pra 8 klient. Me që mere me shumicë, ata porositën për shumë artikuve. Nuk kisha kohë për asnjë sekond. Madje më duhet i thosha një klienti që të vinte të nesërmen. Unë kisha shumë ngarkesa që më shkoi vonë duke ngarkuar porosit e klientëve. Kjo është vetëm bekimi i Allahut, se fitova shumë. Pra kur Zoti shfaq bujarin, ai jep në mënyrë të pallogaritshme. Zotri Abdulaziz është imam i xhamatit tonë në Guinea Bissau dhe ka shkruar për një zonjë Maskuta, e cila është e moshuar, kur imami i tërhoqi vëmendje për të paguar kontributin e Vakfe Jadidit, ajo u përgjigj se në fakt kishte ndarë të hollat për kontribut, por mbrëm kur kishte vajtur te vllai, i kishin humbur parat, pra ishin rënë ato parat. Por ajo premtoi se do t'i paguante ato sa më shpejt. Ajo kërkoi gjithkund, por nuk i gjeti dot ato. Përfundimisht mori borxh nga e bija dhe kështu pagoi një pjesë të detyrimit. Ajo doli edhe një herë për të kërkuar çantën në të cilën gjendeshin paratë e kontributit. Ajo rrëfen se kishte ecur vetëm pak metra se vuri re çantën e plastike ku në mes të rrugës në të cilën kishte futur parat. Ajo shkoi prap te imami dhe shleu krejt detyrimin. Ajo dëshmon se është vetëm bekimi i kontributit në këtë ark se ka gjetur parat e humbura. Një imam i xhamatit Ahmed Bilal Sahibi ka shkruar nga rajoni Sokaku i shtetit Mali se Zotri Ahmed Gjela është një antar i ri i xhamatit. Ai në fillim paguante kontributet në mënyrë të rregullt, por më vonë për shkak të disa vështirësive financiare nuk mundi të vazhdoi të paguante kontributet. Një natë ai kishte parë në ëndër se njerëzit po hesnin si turm në një rrugë të gjerë, por më tutje rruga kryesore ndahej në rrugë të tjera, të cilat pra në rrugë dytësore, të cilat ishin të prishura dhe të pakalueshme. Në atë moment ai bëri një lutje, pastaj pra gjithë kjo e ka parë në ëndër. Në atë moment ai bëri një lutje dhe zbriti një mjet nga qielli, i cili e mori me vete dhe u ngrit në qiell, kështu vazhdoi të udhëtonte në mjet derisa kaloi gjithë pjesën e vështirë dhe mjeti e çoi, pra e zbriti sërish në rrugën e gjerë dhe të shtruar. Aty e pa njëri të moshuar, i cili i tha se ky mjet kishte ardhur për shkak të kontributeve tuaja. Nganjëherë njeriu haset me vështirësi, por kur një musliman ahmedian paguan rregullisht kontributet e tij, Allahu ja lehtëson çdo vështirësi. Kjo ahmedian pagoi krejt kontributin dhe u zotua se tani e tutje nuk do të përtohej kurrë në pagimin e detyrimeve. Vallë, a qenë ka dhe kjo rastësi? Kryetari i xhamatit nga Tanzania shkruan që ai u kishte bërë thirrje antarëve në rajonin Arusha. Zonja Fatime siguron të ardhurat duke shitur banane dhe fruta të tjerë
dhe fitimet e saj nga 2 ditët e fundit në arkën e Waqf Jadidit, pra dhe kishte dhënë fitimet e 2 ditëve në arkën e Waqf Jadidit. Madje ajo përfshiu gjithë familjen si kontribues në këtë ark. Ai shkruan më tej se kishte njoftuar gjithashtu një zonjë të moshuar për rëndësinë e kësaj arke. Të nesërmen kjo zonje mbërriti në qendrën e xhamatit dhe dorëzoi 5000 shilling si kontribut në Waqf Jadid. Të tilën ata për të cilat Mesih premtues selam ka shprehur habin se si sakrifikohen për hir të Allahut dhe u përgjigjen me njëherë vretjeve duke shtuar akoma më shumë veprat fisnike. Kryetari i xhamatit në Tanzani gjithashtu ka shkruar që gjatë viteve të kaluara gjendja ekonomike e vendit ka pasur rënje. Megjithatë, anëtarët e xhamatit vijojnë të sakrifikohen me të njëjtin zell e sinqeritet. Zotri Veziri jeton në qytetin Arusha dhe siguron jetën duke shitur gazetat. Kur I tham për të kontribuar në arkën e Waqf Jadidit, ai me njëherë pagoi diçka sipas mundësisë dhe premtoi se do ta kursente çdo ditë për kafe dhe paratë e kursyera do ta kontribuonte për hir të Zotit. Kjo tregon synimin e ahmedianëve se për të fituar pëlqimin e Zotit, ata mund të heqin dorë edhe nga dëshirat e tyre. Kryetari I xhamatit në Tanzani ka rrëfyer po ashtu për një djalosh nga rajoni Mara. Ai në përgjithësi shluente detyrimet e tij të Waqf Jadidit në fillim të vitit, por për shkak të gjendjes së shtrënguar ekonomike, ai kishte 15000 shilling të papaguar në këtë ark. Monedha vendase ka një vlerë shumë të ulët në treg dhe ai kishte shumë pak para në xhep. Ai llogariti që nëse do të jepte edhe ato të holla në kontribut, nuk do t'i mbete asgjë për t'i përgjigjur shpenzimeve deri në fund të muajit. Megjithatë, duke I besuar Zotit, ai dorëzoi krejt të hollat në këtë ark. Të nesërmen ai mori një thirrje nga drejtoria se faturat e tij që ishin ende të papaguara janë miratuar, po ashtu paga e tij është rritur në mënyrë të ndjeshme. Ai tashmë është bindur që është vetëm mirësia e Zotit, se vetëm brenda pak ditëve ai është shpërbluar me 6 fiqin e asaj vlere që kishte dhënë në rrugt të Allahut. Përpara ishte në një gjendje ku nuk dinte se si do të mbyllte muajin, ndërsa tani Zoti I dha 6 herë më shumë para. Imami unë nga rajoni Kaya në Burkina Faso ka shkruar se një antar Abdu Sahib Rëfen se ndonë se kontribuoja her pas here në rrugt të Zotit, nuk paguaja rregullisht. Vitin e kaluar kisha bërë zotim se do të merrja pjesë në çdo ark, që kur kam marrë këtë zotim, kam qenë I përpik në pagimin e kontributeve dhe që për asaj kohe Zoti më ka bekuar dhe begatuar në çdo aspekt. Përpara kam pasur hallet të shumta, por një nga një Zoti më ka zgjidhur çdo problem. Bashortja ime ishte shtatzan dhe I afrohej koha për të lindur, por nuk kisha akoma asgjë për të paguar për shpenzime në spital. Zoti më zgjidhi edhe këtë vështirësi dhe më rregulloi mjetet në mënyrë të pabesueshme. Alhamdulillah, Zoti na ka falur një vajzë, ndërsa bashortja ime është gjithashtu mirë e shëndosh. Të gjitha këto janë bekimet e kontributeve që kam dhënë në rrugt të Zotit. Misionari I Rusisë ka shkruar për zotri Advari, I cili është nga Armenia por jeton në Rusi. Ai shkruan, zotri Advari shkruan se në janar të vitit 2020 më duhet të udhëtoja për punë në Armeni dhe prej andej në Kazan. Për mua kjo udhëtim ishte shumë I rëndësishëm, por nuk kisha rregulluar mjete për shpenzimet e udhëtimit. Isha I shqetësuar dhe njëkohësisht po bëja lutje. Një firmë e cila duhet të më bënte pagesë në muajin shkurt, kaloi transfert në llogarinë time më 30 dhjetor. Nuk isha vetëm unë që duhet të merrte pagesë nga firma,
por firma bëri një përjashtim vetëm në rastin tim. Vetëm mua më kishin bërë pagesë tani, ndërsa të tjerët duhet të presin deri në shkurt. Unë jam I bindur se kjo sjellje e veçantë ndaj meje buron nga fakti se kisha shpenzuar në rrugën e Allahut. Pra këto janë bekimet e të shpenzuarit në rrugën e Allahut. Vetëm një musliman ahmedian mund të dëshmojë të përjetojë dashurinë dhe mirësinë e Zotit të Madhërisht. Shembulli tjetër vjen nga bregu I Fildisht. Imami Vakar Sahib në rajonin Pedro ka shkruar se në vitin 2014 një xhamat prej 20 antarësh u themeluan në fshatin Fatakru. Antari më I zellshëm I fshatit ishte zotri Gjara, I cili me origjinë ishte nga Burkina Faso, por para një viti ai ishte kthyer në vendin e origjinës, pra në Burkina Faso. Me që antarët e tjerë nuk ishin as aktiv, prandaj përfaqësuesit e xhamatit kishin vështirësi lidhur me edukimin moral dhe shpirtëror dhe zhvillimin e tyre të gjithanshëm. Megjithatë, kontaktuam djalin e tij, Isa Gjara Sahib, I cili është I martuar dhe merret me bujqësi. Ne I kontaktuam atë dhe I bindëm për të marrë pjesë në ijtiman vjetore. Ne gjithashtu shpjeguam rëndësinë dhe vlerën e kontributeve financiare dhe I sqaruam bekimin e lidhjes së sinqertë me sistemin e xhamatit. Po ashtu e këshilluam që gjithmonë t'i përkulet Allahut me lutje. Pastaj kaluan disa muaj dhe në dhjetor para Gjalsës Salanës ai erdhi për të më takuar dhe pagoi 10 frank sefa si kontribut për Vakfe Jadid. Pra 10.000 frank sefa. Kjo është një vlerë shumë e madhe në krahasim me gjendjen e tij ekonomike. Unë pyeta plot habi, si po jepni aq shumë para? Ai më përgjigj që kur kam nisur të kontribuoj rregullisht në rrugt të Allahut, kam dëshmuar bekime dhe favore të pallogaritshme të Zotit të Madhërisht ndaj meje. Kam fituar më shumë prodhime se të tjerët. Para disa ditësh në ëndër pash një zotri me një fytyrë të nushme, I cili I ftonte njerëzit drejt rrugës së hajrit. Ai ishte Mesiu premtuar, I cili u bënte thirrje, I cili u bënte ftesë të gjithëve drejt hidajetit. Falënderoj Zotin se më mundsoi të jem pjesë e këtij xhamati. Unë zotohem se nuk do të do të paguaj rregullisht kontributet e mia. Një inspektor I Vakfe Jadidit nga India ka shkruar rastin e një vajze 12 vjeçare, e cila është memece dhe e shurdhër. Ajo kontribuon prej vjetësh rregullisht në arkën e Vakfe Jadidit. Po ashtu imami unë nga Liberia ka shkruar se kemi një xhamat në Cape Mount County, një ditë pas namazit të akşamit dhe yatsis, u bëm thirrje antarëve për të paguar në arkën e Vakfe Jadidit. Sipas traditës, ata paguanin kontribute për veten dhe për antarët e familjes, ndërkohë 2 fëmijë të vegjël, Sulemani dhe Abdullah Kumara, u ngritën dhe dolën nga xhamia. Ata u kthyen shumë shpejt dhe të dy paguan nga $20 secili, pra $20 liberian në këtë ark. Në përgjithësi, atje prindërit paguajnë kontribute për fëmijët e tyre. Prandaj nga Kurreshtja I pyeta se pse kishin paguar kontributin vet. Ata më thanë se kishin dëgjuar se huzuri ka thënë që fëmijët gjithashtu duhet të marrin pjesë në Vakfe Jadid. Prandaj vendosëm të mbledhim të holla e të paguajmë ato vetë si kontribute në këtë ark. Këta fëmijë jetojnë në vende shumë të larta dhe ndoshta kurrë nuk e kanë parë kalifin në jetë. Megjithatë,
ata janë mbrojtur me një lidhje të sinqertë dhe besnike dashurie që mund të ngjall as që nuk mund të ngjall askush përveç Allahut. Lutem që Allahu ua shtoft sinqeritetin dhe besnikërinë. Qofshin fëmijë apo të rritur, ahmedian, të rinj apo të vjetër, ata të gjithë janë të vetëdijshëm se rruga për të arritur dashurinë e Allahut kalon përmes sakrificës së pasurisë për hir të tij. Dëshmuam në disa shembuj se si Zoti u ngjall dëshirën e sakrificës së robërve të tij, të dashur. Këta janë njerëz që sipas thënies së të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam, që njerëz që lakmohen për sakrificat e tyre, për cieljet e tyre fisnike. Tani do të ndaj me ju raportin vjetor të këtyre sakrificave në arkën e Vekfejxhedidit. Po ashtu do të shpall zyrtarisht fillimin e vitit të ri të kësaj arke. Me mirësinë e Allahut, më 31 dhjetor përfundoi viti i 62 i Vekfejxhedidit dhe më 1 janar filloi viti i ri. Gjatë këtij viti, antarët e xhamatit musliman Ahmedia kanë kontribuar 9.643.000 sterlina britanike në arkën e Vekfejxhedidit. Shuma kjo që është 500.000 sterlina më shumë në krahasim me vitin e kaluar. Si vjet, Mbretëria e Bashkuar ka arritur vendin e parë në të gjithë botën, sipas listës vendet e para sipas të mbledhurave janë si në vijim: i pari Mbretëria e Bashkuar, i dyti Pakistani, i treti Gjermania, i katërti është Shqipëria, i pesti është Kanadaja, i gjashti është India, i shtati është Australia, i teti është Indonezia, i nënti dhe shteti i 10 janë 2 shtete nga lindja e mesme. 10 shtete të mëdha që kanë shënuar rritjen më të madhe në monedën lokale janë kështu: Indonezi, Gjermani, Shqipëri, Indi, Kanada, Mbretëri e Bashkuar, pastaj 2 shtete nga lindja e mesme, Pakistan dhe Australi. India ka shënuar rritje të ndjeshme në krahasim me vitin e kaluar, prandaj ka siguruar vendin e 4. Në Afrikë, 10 vendet e para për sa u përket kontributeve janë si më poshtë: Ghana, Nigeria, Burkina Faso, Tanzani, Benin, Gambia, Kenya, Mali, Sierra Leone, Kongo, Kinshasa. Gjatë këtij viti, 1.821.000 antarë kanë marrë pjesë në arkën e Vekfejxhedidit me një rritje për 89.000 kontribuesish. 10 vendet e para që i kanë shtuar më shumë antarë kësaj arke janë Kamerun, Senegal, Sierra Leone, Nigeria, Burkina Faso, Indonezia e të tjerë. Për sa i përket kontributit, 10 xhamate të para në Mbretërinë e Bashkuar janë Islamabad, Aldershot, Worcester Park, Birmingham South, Jamia Fazal, Putney, Gillingham, New Malden, Birmingham West, Hounslow North. 5 rajone me kontributin më të madh në Angli janë Betul Futur rajon, Jamia Fazal rajon, Midland rajon, Islamabad rajon dhe Betul Ehsan rajon. Për sa i përket zyrës së falëve, 10 xhamate të para në Angli janë Aldershot, Roehampton, Putney, Islamabad, Beaton Park, Cham, Leamington Spa, Worcester Park, Rhinus Park, Surbiton. Sipas kontributit nga të rriturit, 3 xhamate të para në Pakistan janë Lahore, Rabwa dhe Karachi. Pakistani ka humbur pozitën e tij për shkak të rënies së vlerës monetare. Nëse vlera monetare do të ishte në të njëjtën shkallë ku ka qenë vitin e kaluar,
ai pra Pakistani do të ishte akoma në vendin e parë. Prandaj Mbretëria e Bashkuar nuk ka bërë ndonjë mrekulli duke fituar vendin e parë. Për sa i përket kontributit nga të rriturit në bazën e rrethave në Pakistan, lista renditet në këtë mënyrë: Islamabad, Sialkot, Rawalpindi, Gujranwala, Multan, Umarkot, Hyderabad, Dera Ghazi Khan, Mirpur Khas, Peshawar. Për sa i përket kontributit, 10 xhamatet e parë në Pakistan janë Islamabad City, Township Lahore, Defense Lahore, Darul Zikr Lahore, Gulshan Iqbal Lahore, Gulshan Iqbal Karachi, Samanabad Lahore, Rawalpindi City, Azizabad Karachi, Gulshan Jami Karachi dhe Delhi Gate Lahore. Edhepse ekonomia dhe situata në përgjithësi ka marrë 8 pjetë në Pakistan, njerëzit po bëjnë sakrifica të mëdha. 3 xhamatet të para në zgjurin e atfalve në Pakistan janë Lahore, Karachi, Rabwa, ndërsa renditja e rrethave është si më poshtë: Sialkot, Gujranwala, Sargoda, Hyderabad, Dera Ghazi Khan, Shekhupura, Mirpur Khas, Umarkot, Okara dhe Peshawar. 5 imarate lokale në Gjermani sipas kontributit në Waqf Jadid janë Hamburg, Frankfurt, Ditzenbach, Grossgau, Wiesbaden. Për sa i përket kontributit nga të rriturit, 10 xhamate të para në Gjermani janë Neuss, Godemarkt, Nida, Mahdiabad, Frosheim, Friedberg, Bensheim, Langen, Koblenz dhe Pinneberg. 5 rajonet të para në zgjurin e atfalve janë Hessen, Zurich dhe Ost, Witte, Townwessen South dhe Rheinland-Pfalz. 10 xhamate të para të Amerikës janë Maryland, Silicon Valley, Los Angeles, Houston, Central Virginia, Seattle, Detroit, South Virginia, Chicago dhe North Virginia. 5 imarate të para në Kanada janë Vaughan, Calgary, Peace Village, Vancouver dhe Mississauga është në vendin e 5. Xhamate të mëdha nga ana e kontributit janë Durham, Bradford, Hamilton West, Milton West, Hamilton Mountain, Ottawa East, Ottawa West, Idri, Winnipeg dhe Abbotsford. 5 imarate të para në zyrën e atfalve janë Vaughan, Calgary, Peace Village dhe Western Brampton. 5 xhamate të shquara në zyrën e atfalve në Kanada janë Durham, Bradford, Milton West, Airdrie, Hamilton Mountain. Provincat e ndis në kontributin e Waqf Jadidit renditen ashtu: i pari është Kerala, pastaj i dyti Jammu dhe Kashmir, i treti Karnataka, i katërti Tamil Nadu, i pesti Telangana, i gjashti Odisha, i shtati Punjab, i teti Bengal, i nënti Delhi dhe i 10-ti Uttar Pradesh. Në Indi, renditja e xhamateve lokale sipas kontributit të tyre në Waqf Jadid vijojnë kështu: Pathiapiriam, Kadian, Hyderabad, Calicut, Bangalore, Coimbatore, Kolkata, Karolai, Keran dhe Payangadi. 10 xhamate të para të Australisë janë Melbourne, Long Castle Hill, Melbourne, Berwick, Marsden Park, Adelaide South, Empty Droit, Pezzeth, Blacktown, Canberra dhe Perth. Për sa i përket zyrës së atfalve, 10 xhamate të para në Australi janë Melbourne, Longwan Adelaide, South Melbourne, Berwick, Empty Droit, Penrith, Logan East Perth, Marsden Park, Castle Hill dhe Logal West. Xhamatet të para për sa i përket kontributit të të rriturve në Australi janë Castle Hill, Melbourne, Longwan, Marsden Park, Melbourne, Berwick, Empty Droit, Blacktown, Adelaide, South Penrith, Canberra dhe Perth. Këto ditë
Vala e zjarrit ka përfshirë kretë Australinë. Allah e mëshiroft qytetarët dhe u mundsoft të njohin krijuesin e tyre. Ndonse Ahmedianet e Australisë vazhdojnë të sakrifikojnë për hir të Allahut, ne duhet të lutemi për të gjithë muslimanët ahmedian që jetojnë anë mban botës, që Allahu u shtoft pasurinë e jetën. Gjendja ekonomike e Pakistanit gjithashtu ka pasur një rënje të dukshme. Vlera e monedhës kombëtare ka rënë në mënyrë të ndjeshme, duke përmbysur edhe pozitën e Pakistanit në lista të ndryshme. Megjithatë, nuk kemi parë asnjë dobësi në shkallën e sakrificave në anëtarëve. Gjendja politike është gjithashtu përshtjelluar si mos më keq, dhe kjo po e dëmton ekonominë e shtetit. Në rajon, marrëdhëniet midis Indisë dhe Pakistanit janë përkeqësuar. Situata e brendshme në Indi është gjithashtu mjaft e tensionuar. Një vështrim i përgjithshëm mbi botën të jep përshtypje sikur ajo po rrokulliset vrullshëm drejt një handek dhe po ndjell me shpejtësi shkatrimin. Pra, shkatrimin e saj. Gjendja në lindjen e mesme paraqet një situatë të zymtë. Një luftë trekëndshme midis Iranit, Amerikës dhe Izraelit po duket gjithnjë e pashmangshme, ndërsa vendet muslimane duken të përqarë dhe të ndarë. Në një kohë të tillë duhet i drejtohemi Zotit, që bota të mbrohet nga ky shkatrim dhe të afrohet Zotit. Allahu i mëshiroft dhe udhëzon të mend. Është nisur viti i ri dhe porojmë njëri tjetrin, ndërsa errësirat po bëhen më të thella, që viti i ardhshëm të jetë me të vërtetë i bekuar dhe i begatshëm. Duhet t'i lutemi Allahut: O Allah, bekoj këtë vit duke mos lejuar që fuqitë e mëdha të kacëfytën me njëri tjetrin, vetëm për të provuar e përsinë e tyre, dhe rrjedhimisht të shtyjnë botën në greminë në shkatrimit. O Zot, bëj këto shtete zbatuese të paqes dhe drejtësisë, mos i lejo që të synojnë vetëm interesat e tyre individuale, ndërkohë njerëzimin të çojnë në kërdi. Allahu ndriçoft mendjen dhe u hap syt. O Allah, bashkoj shtetet muslimane rreth shërbëtorit të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam me Mesihun e premtuar selam dhe bëj ato aliat të denjë që ngritjen dhe vallvitjen e flamurit të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. O Zot, bëj ata mbajtës dhe mbrojtës të tohidit dhe mos i bëj ata të kundërvihen sirjes së tij, duke kaluar çdo kufi. O Allah i madhërisëm, na mundëso të përmbushim zotimin ton me Mesihun e premtuar selam dhe të plotësojmë detyrën ton duke ngritur flamurin e njëshmërisë së Zotit anë mban botës dhe duke ftuar njerëzimin në hijen e këtij flamuri. Allah na mundësoft të përdorim çdo fuqi dhe aftësi jona në këtë drejtim. Nëse urimet tona nuk shoqërohen me këtë vetdije, nëse lutjet tona u mungojnë këto mendime, dhe nëse nuk kemi hyrë në vitin e ri me këto lutje, atëherë urimet tona janë si përfaqësore, që nuk mund të sjellin asnjë dobi. Prandaj, çdo musliman ahmedian, burr apo grua, i mitur apo i rritur, duhet të jetë i vetëdijshëm për përgjegjësinë që na ngarkon viti i ri. Duhet të derdhim të gjitha përpjekje e të gjitha mundësi për të arritur këtë qëllim. Allahu na mundësoft të shijojmë dhe të përjetojmë lidhjen me Zotin e Madhërisëm. Allah na begatoft dhe pasuroft me bekime të vërteta të këtij viti. Allahu na mundësoft. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا
ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر